Njësia vendore kujdesit shëndetësor në Korçë është bërë gati për vaksinimin e të moshuarve mbi 60 vjeç. Një gjë e tillë është bërë me dije nga mjekja Merita Kroi, ashtu siç tha se qendrat e vaksinimit janë gati edhe për moshat mbi 12 vjeç. Këta të fundit gjithnjë sipas Kroi do të vaksinohen vetëm ajo kategori e fëmijëve me probleme shëndetësore. Ka ardhur udhëzimi për të bërë vaksinën e tretë, udhëzimi të Covidit. Udhëzimi u dërgua qendrave shëndetësore, do bëjmë një takim për ta diskutuar, për ta, më thonë, që mos gabojmë, që ta shikojmë me qetësi, sepse ishte goxha udhëzimi. E rëndësishme është që do bëhen të gjithë personat mbi 60 vjet që janë të sëmurë kronik, do bëhen vaksinën e tretë, dhe e veçanta e këtij udhëzimi ishte që dhe fëmijët mbi moshën 16 vjet që janë me sëmundje kronike do t'ju aplikohet vaksina gjithnjë me ato të mjekut, sepse mjeku pediatër e di sëmundjen gjithnjë me rekomandimin e mjekut. Dhe të sëmurët kronikë që do t'ju bëhet vaksina e tretë, prapë përsëri me rekomandimin e mjekut familjes. Sepse mjeku i familjes e di ecurin e të sëmurit, diagnozën e të sëmurit dhe do të bëjnë një planifikim që të mbëjnë. Qendra e vaksinimit do vazhdojë e hapur. Gjithashtu edhe qendrat shëndetësore ku aplikojnë vaksina, ka vaksina, vaksinat i kemi të gjithë llojet e vaksinave, dhe si pas udhëzimit do shikojmë si do aplikohet vaksina e tretë. Me thënë, ka periudhën afatin kohor nga vaksina e dytë, afat kohor për ata që kanë kaluar vaksinën, dhe si do bëhet aplikimi vaksinës së tretë, se për shembull, vaksina Sputnik, dhe AstraZeneca nuk mund t'ju bëjmë. Ati që ka bërë Sputnik nuk mund t'i bëjmë AstraZeneca, dhe ati që ka bërë AstraZeneca nuk mund t'i bëjmë Sputnik.